Shentori i ditës. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallje, përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot do të nisim të lexojmë së bashku Sinaksarin. Do të njohim jetën e shenjtorëve që nderohen nga kisha jonë shenjtorësodokse. Me 7 të këtij muaji, kujtimi i 7 hiromartireve të shenjt, episkop të Kersonit, Efremi, Vasili, Evgjeni, Agathozori, Kapitoni, Eteri dhe Elpidi. Në vitin e 10 të mbretërimit të Dioklecianit, rreth vitit 300, patriarku i shenjtë i Jeruzalemit Hermoni dërgoi episkop në vende të ndryshme për të predikuar ungjillin si apostull të rinj, veçanërisht në Krime dhe në vendin e Skithëve. Kur arriti në Kerson, Shën Vasili nisi më njëherë të shpallte lajmin e mirë tek paganët, duke i nxitur njerëzit të braktisin perëndit e rrem dhe të përqafonin rrugën e virtytit për të fituar betejën e përjetshme. Paganët u zemruan dhe akuzuan se po kërkonte të zhdukte traditat e tyre, ndaj e dëbuan me forcë nga qyteti. Shenjtori u vendos në një shpellë në malin Parthenos dhe lutej për kthimin e të pabesëve. Ndërkohë vdish papritur djali më i vogël i njërës nga familjet më të pasura të Kersonit. Po atë natë ajo shfaq në vegim të prindërve, që vajtonin, dhe u kërkoi të thërristin hierapostullin që kishin dëbuar, që të lutej për të. Sapo shenjtori filloi të lutej dhe të shpërkas trupin e pajetë me ujë të bekuar, djali u kthye përsëri në jetë. Prindërit dhe të gjithë ata që ishin të pranishëm besuan te Krishti dhe i kërkuan shenjtorit të pagëzoheshin. Por disa paganë zemërguar, duke parë me frikë shtimin e të krishterëve, në bashkëpunim me disa judenj, e kapën episkopin, e lidhen me litar dhe e tërhoqën zvarr. Me këtë martirizim, ai stolisi fronin episkopal të Kersonit me kurorën e parë triumfale. Shën Efremi u dërgua në Skithi, dhe atje kudo që shkonte predikonte krishterimin tek paganët. Idhujtarët e kapën, dhe ku refuzoi të bënte fli idhujve, i prin kokën. Tregohet se ditën e martirizimit, u shfaq një yll mbi lipsanin e shenjtorit, të cilin paganët e kishin hedhur mbi një grumbull plerash. Pako pas kësaj, mbërritën në Kerson episkopet e rinj, hierapostuj, Evgjeni, Agathozori dhe Elpidi. Edhe ata morën gjithashtu kurorën e martirizimit, pikërisht një vit pas martirizimit të Shën Vasilit. Pas disa vjetësh, gjatë mbretërimit të Konstantinit të Madh, kryepiskopi i Jeruzalemit dërgoi Shën Eterin si episkop të ri të Kersonit. Duke para shpërsinë e banorëve të kësaj krahine, Shën Eteri udhëtoi për në Konstantinopoj dhe atje siguroi mbrojtje për të krishterët. Me edikt të perandorit, të pabeset u dëbuan nga qyteti dhe më në fund u bëj mundur ndërtimi i kishës së parë në Kerson. Kur Eteri po kthehej në Konstantinopoj për të falendëruar Shën Konstantinin për mirësinë që kishte treguar ndaj të krishterëve, shenjtori u kap nga paganët, të cilët e mbyten në Danub. Me kërkesë të krishterëve të Kersonit të mbetur jetim, perandori u dërgoi një episkop të ri, Shën Kapitonin. Sapo ai mbërriti në qytet, mirëpriti një grumbull i madh njerëzish, por paganët i kërkuan t'i nështrojë provës së zjarrit, që të tregonte vërtetësinë e predikimit të tij. Ata përgatitën një turr drush dhe i vunë zjarrin. Shenjtori u vesh me rrobat e tij episkopale dhe pas një lutje të gjatë në heshtje, urdhëroi diakun të thoshte thirrje liturgjike. Le të vëmë re. Me pas hyrin e mes të flakëve dhe doli prej andej paprekur nga zjarri, me felonin e tij të mbuluar me thëngjitë ndezur. Atëherë njerëzit thirrën njerëzi. Ka vetëm një perëndi të vërtet, perëndia i të krishterëve, i cili është lavdi plot dhe i tërmadh. Të gjithë të pranishmit u pagëzuan, dhe që nga jo kohë besimi u fuqizua pa pengesa. Kjo mrekulli u njoh nga etrit e sinodit e parë të Nikeas. Thuhet se pas disa vitesh, kur shenjtori po kthehej në Konstantinopoj, e zuri stuhia dhe ania ku kishte hypur, u përplas në grekderdhjen e Dnjeprit. Këtu disa pagan vendas e mbytën shenjtorin me 22 dhjetor.
Kujtimi i shenjtorëve, Arkadi dhe Nestori, episkopët e Trëmisundës në Shqipro, të cilët fjetën në paqe. Këta dy episkopë të shenjtë të qytetit e Trëmisundës e gjetën ishullin e Shqipros të mbuluar nga idhujt dhe adhurimi i demoneve, prandaj shpallën me trimëri Krishtin, Perëndinë e vërtet. Mendimin e hirit, kthyen shumë pagan të ndërtuan kisha, por të pabeset i munduan shumë, u hapërmbysën fronet episkopale dhe i dëbuan barin të mirë, që dhe dy shenjtorët i adorzuan shpirtin Zotit kur ishin e internim. Në të njëjtën ditë është dhe kujtimi i atit onoshenar, Pavli i Thjesht. Kujtimi i Shënefremit, patriarki Antiokis, i cili fjeti në paqe. Shënefremi ishte me origjinë nga Amida, qytet në brigjet e lumit Tigër, në Kurdistan, ku kishte pozitën e qeveritarit të lindjes. Ishte ngarkuar nga perandori Justin Thrakasi me mbikëqyrjen e rindërtimit të qytetit të Antiokis, që ishte shkatëruar nga një tërmet i fuqishëm, më 20 maj të vitit 526. Urtësia që tregoi në administrimin politik, bëri që populli i qytetit ta shpallte njerëz i episkop, ashtu siç kishte ndodhur me Shën Ambrozin dhe me Shën Nektarin e Konstantinopolis. Gjatë periudhës së trazirave, të shkaktuara nga nxënësit monofizit të Severit të Antiokis, Shënefremi qëndroi si mbrojtës i palëkundur i ortodoksisë. Në shkrimet e tij teologjike, ai dëshmoi se formulimet e Shën Leonit dhe të sinodit të Kalkidonës në lidhje me personin e Krishtit nuk ishin në kundërshtim me formulimet e Shën Qiprianit dhe arriti të rivendoste rregullin brenda kishës së tij. Një ditë kur po i tregonte një murgu heretik për rrugën e gabuar të besimit që po ndiqte, ky i sugjeroi shenjtit se do t'i pranonte doktrinat përkatëse, nëse ai nënshtroi një provë me zjarr që Perëndia të zbulonte të vërtetën. Pa hezitim, patriarku urdhëroi të ndizë një zjarr i madh dhe duke armatosur me lutje, u fut mes flakëve dhe doli prej andej pa dëmtuar. Madje as rrobat nuk kishin shenja djegjeje. Duke e pranuar këtë provë të fuqisë së besimit të vërtet, murgu anat e Mojseverin dhe të gjithë ata që pranonin herezinë e tij dhe ju lut shenjtit ta pranonte në kishën ortodokse. Shënefremi vazhdoi të drejtonte grigjen e tij shpirtërore për 18 vjet dhe i ktheu Antiokis lavdine më parshme. E fjeti në paqe me Zotin në vitin 526. Në të njëjtën ditë kujtimi atit onoshenar, Laurenti, themelues i manastirit të Hylindeses Fanerromeni, në ishullin e Salaminës. Oshenar Laurenti lindi në Megara të Atikës, në gjysmën e parë të shekullit 17, i martuar dhe ati dy fëmijëve. Punonte në vende të ndryshme si morator dhe argat. I u shfaq Hylindesja për 3 ditë rresht dhe urdhëroi të shkonte dhe të ndërtonte një kishë në ishullin e Salaminës. Por ai ishte i pavendosur dhe kishte dyshime. E tërë shenjta i u shfaq përsëri dhe i tregoi më shumë rreptësi planin e ndërtimit të kishës dhe të manastirit që po urdhëronte ta ndërtonte. Laurenti vendosi që të merrte udhtimin, por deti i tërbuar e pengoi. Atëherë dëgjoi një zë nga qielli që urdhëronte të hipte pelerinën e tij në det. Pa hezituar, ai u bind këtij urdhri dhe u gjend në mënyrë të mrekullueshme në ishullin e Salaminës. Pa vështirësi gjeti vendin e caktuar, ku ishin rrenojat e një kishe të vjetër, brenda të cilës kishte një ikon të Hylindeses. Pasi shkëputi çdo lidhje me botën, u bë murg, nxiti gruan e tij që ta imitonte dhe ja kushtoi gjithë pasurinë ndërtimit të manastirit. Disa nga banorët e ishullit që shkuan ta ndihmonin, u bën murg dhe bashkësia u shtua menjëherë në mbrojtjen e tërshenjtës. E tërshenjta i dhuroi hirshën Laurentit për të bërë shumë shërime, si midis të krishterëve, ashtu dhe të besimeve të tjera. Mendimin e Hylindeses, ai shëroi gruan e një qeveritari që vuante nga një sëmundje pashërueshme. Si shenjë mirënjohje, ai ktheu disa nga pronat e vjetra të manastirit që ishin konfiskuar. Kështu mendimin e hirit të Perëndis,
shenjtori e përfundoi ndërtimin e manastirit në vitin 1682 dhe fjeti në paqe me Zotin më 7 mars të vitit 1707 dhe u shpërblye në qiell me kurorën e shërbetorit besnik të Hylindeses. Në ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.